Kura nuk mirë se veç mu lak. Po ja nis shkum të bardhë. Kum nis natën natën, e okej. Si vjet po del albumi. True story. True story. Burime që janë pacotli. Më pëlqen që i ka port edhe si ndrejsh ato do. Jo të të ami timuni që një që nuk po kom. Dy veta i ki shok në jetë të vërtet. Ai që të duron kur je i mërzitshëm dhe ai që të mbron kur nuk je aty. Këtu ishin llafat e mëdha. Qa ti be se s'pja djem, për metia, që që pa të... Met? Met? Lir? Edhe Veç pak se sen s'ngova, ma. Po, unë veç e posh foton e Luanit aty, edhe Qa shpejt e thash që u desh me thonë shpejt që mos me harru që ka thonë. E kish qitë kamerën kështu dhe dy veta e ki shok në jetë të vërtet. Ai që të dhuron kur je i mërzitshëm dhe ai që të mbron kur nuk je prezent. Asi muzika killta të tërve. Edhe thot me asi bindje ma që ndo këta theva karësh tash. Sot me këta këshish me mëngjes që aton hec tash vllai, graj graj jetës. Se i përgatitur. Eh, që tash vishte edhe një herë gardhi kështu. Edhe hec vllai shko se sot sen të keqës ka me gjetën, veç ai ngojë sa apo. Me çat bindje ta thot më. Po, një far flodi i sabohit, ti ki me një far majice polo, ama një jaknit likurës. Ama qa e jaknit likurës në sabah, veç me të nëzej nuk nëzej, aja të mërdhin. Po, po. Edhe ma vonë, qa gjek botë, as në manë, veç pa pa lidhje këma me. I po virës kur del man, e që e bon men me dal me met një 3-4 orë jashtë. Po? Në sabah kur ty kerrit, jenë shortse, të mërdhin likura kejta, dhe kështë, dje marrë zo vera, me të me bo, ah! A i natit vjen, a mërdhin është kejta. Si të mos kur tulish në kerrë me gjithë, ah! E që kjo për mu, man, të tani ta shtroj pyetjen, po? Që kjo për mu gjendje, e ndrimi, jo gjendja agregate nuk ndrohet, po temperatura veç ndrohet. Po. Që të mërdhin, edhe ma vonë, man, kur të kup dilli, që ta le peqat si të karit, edhe tim që të koma, kur të prek në likur të kerrit. Aty kur ta rrok dilli fort. Peqati çka tha? Karit, aty që e vënë si Po, sheja. këtë tjetër çka kuptova, më. Këjna, qa menove dhe? Peqati karit thash, okej. Peqati karit. E çka ke të thonë tash atë një pyetje çka ke? Pyetja? E po ta gabim. Po, Ama doshta me thonë që që po ta shtroj ty pyetje, cila është për ty ndrimi i temperaturës që të pengon mas shumë të njëtë, që për shembull mu likura man ty? Ti e dho përgjigje para se me thonë pyetje man. Po për veti dhe, ama ty, ti a din ty a kona e Po unë me ma likura që. Qa po ta me bo? Lec ja unë pe pshel okej. Së me të mo. A pe marrë në Ja, man, në një tret man sa po thonë. Asi kauça që pe Atë që pak si të rash, si një farë materiali, si klesh që e kanë, edhe kauç kështu. Po. E verës mul që ato man. Qull, e bën kur qosh që aty. Yes. Edhe mos u ul verës kur me bë cullak në kauçet likurës. Qa të doshta me dojnë, man. Me bo verës seks në kauçat likurës. No, no, no. Hajde me që them dhe bëtha kur qosh. Problemi jo ma që nuk bëhet veç likura, nuk mirë se veç mu lak. Po ja nis shkum të bardhë. Veç edhe qitë këtë mene. Ai çaq shumë je fërkum të që shkum e bardhë që po. Si ati profesori, aty këtë. Ah, ja mirë e ki valla, që e me. Shtrëri që jemi fut janë tokën ai. Tjetër shka s'më bjen me valla, man. Yes, tjetër shka s'është më bjen me. Unë verës kuna, që e më e kom fort mërzibe. Kuhësh? Kuna shumë. Mos o naj teshman që kuhësh ndo dush me përcjell. Unë jam për shembull shumë për që lami jam ekspert man, ama për vetë veten veç. Po. E, mja gjet që me thonë, me gjetë që i thojnë be man, fillimin e një problemi, Zanafillin e problemit. Pa sharot të thonë kesh parë, zbë të qysh më do ke shumë me zana, diçka. Ua, bua, Uf, ba që bje. Kju, kju. e kom dru tomlin diçka, uf. Qysh harrova që them me ta bu një video. Të mush tomlin? Po, shiku se ndëruar. Shkova sot e mora thash gjyna. Pse me ardh ky gjithë? Shkova e mora. Nafta plasi. Nafta po, po, se ky s'ka llogari me naft me ardh me benzin. Shkova e Ja, me mora. naftë. se- Në shparelia ka nafta është. Po, edhe, jo, kështu thonë edhe parelia blin tomël taza, ma, ma lirë ke. Jo, to mlitaz ma lirë është se me ble kështu. Shumë sen i mirë, Ama i vjen be era bogla ma që ati tomël? Jo, be man është taman tomël është 3.8 tomël taman. E vetme për parësi. Do me thonë, aja pej cicës, Prej cicës vish vlohet edhe drejt që aty vjen. Nuk a ka. vlohet. Aja vlohet mana, nuk guxon me shit pa vlu këtu. Ama nuk vlohet ultra. Apo? Nuk ka në far dume ose në far, është taman tomël sikur që Po, blen. ama është ma pak e qëndrueshme se tomli që e blen Ma tetra pak e pak. qëndrueshme është, po. për çka? Se është ma taze, edhe nuk e ka çfarë përmbajtësi mbrena. A nashta që nuk është ultra i nxehtë. Nashta që nuk është ashtu, ama është problemi që nuk Sa i thojnë ultra që janë që është nuk është Pro, nuk ka dallim me tri nuk- kamera. Nuk ka dallim për aty me tjerëve. Se a di çfarë është problemi te ky? Nuk është i mushën tetra pak. Ky vjen me asi burret të aluminit që janë aty. E që ato burret e aluminit kanë një farë afati të shkurt që guxon me shitën për çasaj, edhe ai që e mush e ka një farë afati të caktuar kur guxon me pi atën. E tetra paki nuk e kam Tetra paki më as as tërta paki. as dritë nuk lë mrena siç kurgjë ti në shishe kur ta marrsh e ke tjetër muhabet është. Tetra pak, tërta paki, Tërta pek. E forë ka që kjo. tërta pek. E me bo ato me të shi gjetë atë logon këto. Tërë, të, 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 tërta pek. E, a, po, Art Attack! Tara, nda, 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 e, po, më ishë më men. Që ku së ndërua porzit, kur hinëm, e, nga dhe maga, e ka edhe kjo një farë nditje të vetën që janë nisë këto. Njeri ndrejt sene, tani e vesh duksin e sene. Kur kësa here, e kish vesh duksin para vakti, Po, edhe tho, qa e vesha duksin? po. Herët kemi vesh duksin, shu disha. Tani mu më kujtu ma një rast, ma kujtove, kur jam konë në Shqipni, në herën e dytë me shkollë, se unë dy herë jam konë në Po, Shqipni, man, po, po. me shkollë, jo ilegal, këtë legal, me letra. Me flit poseduese. Po. Që kema ku vrej që kena këshy shumë debate politike. Jo, ma, jo, ma, nuk më këshy shumë liri dhe meti. Pse, a ata që shto folin, a? O, man, ata, e, është objekti ketë me letra poseduese. Po, normal, man, që me letra poseduese. Po, ka, ama ka logjik, se ti mund e zhvesh me përmeni letër që është poseduese, se nëse se ki nuk është poseduese. Po, ti dush me Ama pas me s'do me letra thonë që i poseduese ki që kur ta shkesh. kejt letra që të vynë. Sigur, po du me shit një kerr i ka katër rrota. Po, normal, që i ka katër rrota, se s'është kerr tani mo. Është, o, toka me flet poseduese. Po, normal që du të me ko fleta poseduese. Po. Ama kjo është man, këto e mësojnë për asi kurse termolit. Po, po. Çdo sen plus çere, ti kur e ki për shembull një kerr, ti e çtash ti po ta me shit një kerr. man. Po. Edhe unë vi aty, hey, gëndim, ta blej qatë kerrin. Edhe vi me këshyr, edhe tu shu të kerrit i thu, që që kjo është kerri, nejse këtu fillet i ka dimrit, që tash ti ato të verës janë më të mira. Do më thonë, në vend që më më thonë ai sen si për shembull, qëre është e në pakete, ku bi une, me një diçka të mirë, ose me thonë që fara radare, ka sensorat, kamerat, ose diçka, pe përmen, senin që po bjen në sy të keq atë moment, apo kupton? Po të kuptoj, po. Edhe po pse po i përmend film, unë është s'kem të mbron sysh, thujm që sa mirë e ka këto, e jo, që tash i ka që të këqija, tani i ka do të mira. Po dhe çato të Pa nevojë. Pe këshy mine, pe le me këshy mine, çka ka pas në çdo filla që i përmeni? Po dhe pa nevojë hiç, a tu kun me marrë me sene pozitive. E që të mëson të Ermali, që të shto pyetja ku pi në këtë punë? Po. Po. Në ka, edhe Ermali ja ka shkruar dikush skriptin. Dhe mos ta bëj të madhe. E që ta i mësojnë që të sene që përmeni sa ma shumë sene pozitive, edhe nëse janë shumë normale, ma interesante kur ti përmen. A kupton? Që ta po Mirë e thu, ki, me flet poseduese. mush. Ti me që ta, o kry, punën e letra, o kry, Me ke mush, kjo me mush poseduese. bira vesh. Të strategji o kjo. Mirë e ki. Ama edhe me mungun e letër, s'do me thonë që Ama këty e ka thonë keq. temave që tash ja kena qi nonën. Te letrat poseduese. Po po, mo, qyshinëm që du E, tash unë e di se jam profi. non, Qem. edhe pse e shkruajta prapë e dite. Po, po, që ata që e shkruajta prapë atë e dite. Jo, po, A apo di, noshën e bone prap. A, po, a di që unë ka kesh një ditë man, më ka ra me, kështu kejt, kur e kena xhiru Audien, Po? që vje puna diçka e ka potencial që thash të me ty, 78. Edhe që u përgjigje man shumë shpejt, edhe që thash, ua, dhe ku e dite? A mas pari ti edhe gabim ja ki fut, edhe numrat jo kon gabim, a unë po thom, ua, ku e dite, ti tani po thu se gjithë mi thu që thom. A di çfarë ndërlidhje e fora që atë ma, kek ma ke thy. Po të? Po, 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 i ki lidh fort, i qartë i. Çu do të thotë? 47. A ka shkru bile njoni, a të që, as ajo s'është. Po, Ke gabim. Dy herë gabim. E, kështu thonë që letrat, poseduse, thash që unë konë dy herë në Shqipni. Po. Që ta thash me letër poseduse. A u që pse letër po se... E, di, e di. Okej. Kejt, kejt, hiq, se nuk më zë ngusht. E, që unë konë dy herë në Shqipni, thash. A, shiku së ndëruar e kena që të një. Një teleshikues. Na ka orë korabe sot. Mos rajot! Mo be masë që kjo është pak temë. A ti që e këmë dhi unë e pak. Po, po, ajo e nuk, nuk drejtë. flitet, nuk E flitet. ndrejshme me to, e E ndrejshme. ndrejshme. Po, po. Ama ndrejsh ti purë me ta. Po, po, pastaj. A vënin korab. Se e, janë, më duket janë beef, korabi me drenin. Kush e ka unë, atë Kur e ka ra ma keq, a që i kena thonë drenit që është në foto me Gani Gecin, a që e kem keq kuptu korabi që i kem thonë hajde, jo mos hajde. Që aty këta më duken beef. Me sa i di unë se s'ku bi mati parë, unë jam me të vjetrën. Po ku dosha me dalë? Shqipni o, man dy herë me Shqipni. letra poseduse. Po, po, herën e dytë, kur jam konë në Shqipni man, em, i banëm ato procedurat, ma, dhe që shkojnë në rini janë Shqipnie, te pina man. Edhe ngo, Dy pikë kaloj. Edhe ishke puna, hajde, kem si në shorts, po, pe shortset detit. Edhe hajde mundru me shumë shitore me blena i sen. Edhe aty i mundru man, jo mora, jo s'kena pas me ndru me i me ma kuletat. Se pej detit i na kthymi ma kuleta, kur na kthymi ma kuleta, ma shok jem, këtu po gata, aty jo parfum me sen, aty nuk bona gati ku pe këshyri, ai man i zhdesh cullak njeri. Veç rrike. Pse? Po i tha hiç se di për qa i na kthy. Ka rru që kena orë me ma kuletën, a i zhdesh njeri. Po çka ma? Çka ka prit? Mo me bro, është qa ki qumën e. Problemi E është që tha, man. mu ke atë që tha ti që e vesha ka qarë duksin. Kur gjo kjo man, mu pas desh komplet i shkon problemi. A o çka ka dosh me bu man, edhe Nuk e din o man, nuk e din as vetë. Më duket ai na këshyr, e përshëndes. Oh, ma që ke puna të kjerët, man, e kom një me një fure, o, ka dole, o, met, vesh pak. Ti man, këta i ki edhe follow edhe kështu all notifications, atë që si ta qel me dalë. O, man, e kom një një fure, për kjerët që ka llafi, po më nëna me përkthy për gjermanishën shqip. Hikmet. Hikmet, a pulesh? Tha, shkrujti njëri, tha, shka është dallimi mes kjerët elektrik dhe jashtëqitjes? Far budalla dhe kështu po menona, po s'u një din çdo fore. Po dhe man, do më thonë, dallimi mes kjerët elektrik dhe jashtëqitjes, s'ka, se se din edhe sa mjafton deri sa të mërrin shpi. Apo del deri në shtëpi ajo. Apo duhesh më me një rast shtete ajo. Se të e ditë, ma. A duhesh më në si parkingi të kamionave ajo. Ma ka thi makinë. E kom një rast tjetër. man. E ka kallzu e njoni që ja ka shkru dikush. Ja ka thonë, hej, tha, po ta kallzoj një rast atë ma marrë që më ka ndodhur në jetë. Tha, kena hyp me një kësi, gjë të farë koncepti i kerrë, man, e pagun edhe i merr do njerëz me vete, edhe secili e pagun edhe në fund del ekstrem lirë, shkon për një qytetin qytet, për shembull, edhe një kanë ato rutat zakonisht gata. Po. E aty në fakt asnjëri me asnjëri nuk njihen. Ose ka mundësi atë që më mbledh për shembull na tre, edhe me marr dikon tjetër. Ama zakonisht nuk njihen hiç. E çaj djali qëllon që si kerrë që pesë veta në kerr, ama asnjëri me veti s'njihen, po pe bojnë çat po mërrin destinacionin bashkë. Po. Edhe qëllojnë man këta me një kolon në autostradë, komplet bllokohet veni man. Edhe këto që janë nisë me kap muti man. Edhe tu mos pas shanca kërkon hiç më nal man. Çi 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 çi. Po. A di se. Kari po do me shumë. Kalion. Po, man, edhe dikur e menon, e menon, kjo thot, qa kari me bo, qëta njerëz kur një të nuk i shumë, mo. Ma mërë me, që të ka me to që Ai që bo ti, man. Po, man, të kish dalë, s'ki qa kari bo, se s'une man. Ja, me ma shumë jo njërë që në kushtu. Po, qa kishe bo? Ama dhe që është problemi. Mire kishe zhdryba. Nina, nina, Ma mira ta përmas, në përkire tjera dhe ma shojmë bëthë, se sa që dhujna që ti. ama, mirë e ki, ama, Me qka e lanë tani, man? problemi është që... Gom, a di me qka e lanë? Mm. Që ty ku zhdryp përmas, që qelat kapokin e naftës, ishte i gjyqë dhe Edhe e Ama, fshin ajo është dezinfektim është. Ama ta dje kejt, ta bën pushrat ma veta. A ti man ishe mundu me majta, qysh se s'po të kuptoj. Veç pak që thotë që ta ishe mënu, e posh një klip gjekesave man, se më dalë në pet, a e ke po ata që pordhët me pip, edhe bën asi far ballona të sapunit, Ju. pordhët me një pip, edhe pip pordhët, vup, mush një asi ballon i sapunit. e, Qysh balloni sapu? Ah, po, okej. Asi ballon i sapunit. a Qysh be man? E, Po, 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 funksionoj ke njëri me Që po punë, më me interesoj gojë. Të thithë, Me man. putha? Me puth, edhe me E thithë. qele, po dhe se ta poste. Po kështu. ma. E të kalcon që si në kone në qima që të... Po, man. Bashkë Ja, u- a qa di kesh të thonë, për neve, ata janë Goc. got. Po, po, goc që. Qëllimi jonë, në herë, u bo si qekesa. Me të shku menje me bo që atë se, man. Edhe veç... E që këtë thotë jashtë qite me të kam kërë, si teori s'ka faj, man. Se ai, hon, me një onë ngushtu mi sene palidhje se ti s'poku të 5 vjet, ki mu majt me për jetë. Po, man. Po, man. Gjithë, atë, e kum pas një njëri qëto. Ama di që o furja këtu, man. Që në fakt s'do të me tani hiq. Po jo de. Se pa më parasysh, peq atyve 5, peq atyve 4-ve, që e kanë dhënë që story që i kanë ndodhur, kur kush në jetë nuk i beson. Po, a, s'ma mos të i koqe. Të ka dhënë dikush aty, ja, Kush e ke, bën atë pa, se? pa, shumë i të rajt. Kur kush se beson, man, aty është aq e mirë. Ama problemi më i madh që do man është, jo çaj që u dhi, po ti me pas qëllu man gjithë ul me ta. Që ajo problemi më i madh, man. Se të vjen inati personalisht, qa kare unë më janë më janë duru erë që ti që ta Jo, ma jo falënçimi që e be nonën ta qifsha, ti tash unë më duru erë këtë. Po që kjo të është, që kjo të ploskej. E ti që Edhe ti do, ti do të me bu, edhe që të gishti me çu. Po çfarë po të kishte që jashtë kerët ajo? Nuk kisha që jashtë. Pa i nashta s'ka lxon, man. Jo, po era po i vjen. A, ma si bive era. A, ma si e ka bu. Ma si e ka po të, Që kisha vjen. që jashtë. Shumë normal është. Qëre, mu pas konë në shoferi, nashta i kisha thonë, a, e të mëre se kur gjosë. Se ti përpara, e që që letë A më nëse është kerjat, e erë man, kam të përcjellë dhe një kohë që aty. A, valla, ma mu pas konë kire, ma e kisha, nashta, juve që e kisha qitë, po nashta edhe e kisha rej. Nashta dhe kisha. Ekziston mundësia Në varet se çfarë e trupi, kisha godit. do e plasoja një. Ja, be man. Shumë, O man, apo çështë S'ke di çka maran. A mu kon çaj, a mu kon A gat. në Amerikë ndodh kjo? A? Jo, në Gjermani. A në Gjermani. Po. Njëri në Amerikë çështë ka bu, falën çimi be, edhe për më kon mut, dush më kon një falën çimi. Ka pas më ndreq kurmin e shtëpisë. Edhe i ka marrë do që si emigrant, edhe ka thonë, sa po më bëhet kurmi, ka thonë ato një pesë emigrant, shto, po, për një 10.000 dollar ta bojnë. Ah, okay, so, kur më do një një, shto, shto, A, man, tapa, tupa, tapa, tupa, tapa, tupa, ja marrojnë kulmin edhe në vlerë 10.000 euro. Në kënë qimi masi e ka pa që u krye, a, u krye, po, okej. Ka shku e ka thirr ICE. Qysh? E ka thirr ICE, në ta që mirë me emigranta. Edhe ka thonë i kom një pesë që të. Mos lujve koqe. Ata i kanë marrë, i kanë këthy Meksik, edhe kulmin e ri, edhe paparja kanë thënë rojman. Kja. Hajde ka zëmë që s'është në qimë që e tash. Ai ka me shku, ai ka me shku në ferr për këtë aksion, amo e ka kulmin e ri. E një rast në Gjermani, man, po ta kallzoj, tash po më intereson me 1900 që ajo. Ë, një çik e ka burrin, një s'ko ka çik grua, kam fal. Okej. Një grua e ka burrin, një fëmijë, ë nona i ka dek, e bob s'ka pas kur, se s'u kon kur për to e sena. Ë, gjyshja ka ma shumë për to. Edhe u kon daja. Do më thonë, vllavi i nonës. Po. Edhe tashma te ki maru një shtëpi të mirë, qaj Gjermonka, ka maru një shtëpi të mirë në tripa, ka hi në të, edhe një ditë prej ditëve, E murët pegin që tripin, nuk të ishe shumë shkru të dhe qysh mi e nis. Edhe za televizionin me gjithë farë inspirimi, të para syve, Katrina Selimi, ajo thot, unë gjithmonë fitoj, e unë thom, unë gjithmonë fitoj. Zë sen që ma herët E kom planifiku, ka dështu në start, se unë e kom pirtu, me muzik ja kom nis natën natën, e okej, e, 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 wow, wow. Si vjet po del albumi. Ku! Pau, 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 pau. E pyshin. Pa, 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 pa. Hajde tash ku me tha. Qika edhe një bitë për ditëve hinin të metue. Një ditë për ditëve. E mora pegin që Vjen kënën, kënën qimi. Kështu thonë ty në qimi. Edhe në qimi janë ajtë, ne. Jo, vjen që në qimi me nejt. Nuk e ki rranë, man. A, the, true story. True story, po, po. Burime, Sakta. burime që janë pacolli. Mos kine shemë ashtu, jo, burim pacolli në ato, jo. Edhe man, ë vjen çaj, edhe rrën që aty me mesën, a pi mesa më kon po. Po. Rrën aty në çikin i sanë mirë pas një drejt shtëpinë, sanë vët vët mët. Dhe nis me prek man ka komt. Atë koxha ashiqar, atë jo kështu, pak ma ma në trup, jo me Okej. cillme. Edhe plus kërkon shërbim prej saj, atë. Ama i Që thot, për më një gotë. jo, jo, i thot ama bën atë punën. Që, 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 që. Daj, s'o gjithë marrë. Atë punë, ka dosh më qi. Po, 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 po. Je, e, a tash, a ka dosh mu qia me jamon goj, nuk e di. Qa, që, A, do të thonë pas ka dhe kë kufia. që do ka mungu pak detaje. Për që ata nuk kam rri S'ko, a kom paculli kësa here nivel, lesë nese. Për që ata nuk kam rri dhe Netflix kena. Okej. Ele? Ele, elem belem bilbalsia. Zara, zara, kopacia. Hiq, biq, krasniq, që të mere, që të hiq. Ele? Nuk e se është interesant, për që ata po të të zgat. E u ati. Edhe, edhe tash? E man, kjo të në dënë, hej. Që është ashtu? Hej, Po. Ani thot, kërkoj falje. Falë, s'di qa po ata. Veç desha me këshira, po thu po e kështë të qimo. Tu lavica thot. Ku që ka një here? Ani, ani se një reago, e pështove veç. E po pas kon dojë në qimë, që është të kështë reagu. Jo me ma gjerman, s'dem. Shqiptari gjindë që më për qëto punë. Ani kusho? Kusho, unë jam. Qysh? Edhe man, ka kërë falje, në që s'di qa po tha, edhe mas dy ova apet, man. Edhe ta merr ai gruin me veti, doja. E tash apo thu po? Po tash në vetë. Vjen, ai thot, a, mira pas një drejt shtëpinë. A di çka? Ashtu kështu e kam pak amanet për nënës tonë me ta bu në herë një dhurat, ose, ku me di unë, edhe po ta ndreqi terasën. A di kësi terasën me, me, me digiton, ja qel, ja mshel, të të marrë, edhe tripa. Edhe kjo, man, Edhe se ka thonë, edhe e ndrejqë të rasën. po kështë me me shu situatën. Shlugur. Edhe ka pranu kjo, man. Hmm. Tashti. A, a di që pi bjen që kjo pak? Të ka ble. Jo, a i ke bo të femna që i bojnë do video kështu? Keni kloshar që tashti, edhe tha, a, m- a guxoj me ta puth komën, me ta marrë gishin e komës në gojë, 50 euro ti jap, a din, edhe i thash, a je më normal, a din, edhe i do këtë, a din, 50 që janë dorë tani. Po, që kishe... Kështu pi bjen që kjo, a din, Po. kishe, a je normal ti që po don, a din, po, ma ba ta rasën, a? Ose, po ta bëj, bë ma ta rasën. Tash, okej. A, u ko, tash s'pe di, a u ku marrëveshje, man? A, ai për situatës ka kështu mund zerë? Qa Me bën shu ti? temën. Tash ti, ti si burr, man, Po. i qasajna, a kështë pas qef me di qëto a jo? Po pyetje, a kështë pas qef me di? Jo. Çka jo? Me pas pranu për ta ras, man, edhe ti mos me di kur për qëtë puna? A, të më thonë, a, qëtu ku ka pyetje, të më thonë, ai s'pe di ka. Burri vetë s'e s'din. Ai po benon që, ah, doja i kësaj puna i marron ta rasën. Uf, ah. Aba ta rase një. Veç pak po unë jam Të ta shishu. E, a me qa kari? Jo, ma, jam të e ditë, atin tash po nisa për personazhet tem unë me Jem një me i asaj llafe hapi me me qa mo biznesi mos babë dhe qysh. A po thu biznis o që ka? Po si lloj biznesi? A dush me lajmëru këto man Po, tati? a, po- A të vjen ATK-ja? A vjen fleta poseduese me qa të rasa jo. Kjo i ka thonë, të rasë vesh me fletë poseduse, Poseduse. se të gruja jo të shkoj. Lerë, po ka ardhë. jo, man, pa tash pa i gore kom. Tash ne, me, e kom një me që tonë në kryqe, ha, perre me me që, ma adin që ka që biznis me s'bo. Kjo për mua si një lloj biznesi. Po mire ki kur t'jen hyrje dhe dalje, është biznes. Biznes, man. S'ke Po më parasysh pa di, A ka pas hyrje? Tash dalje, man, apo qysh. Të shkosh hyrje ku dalja. O sot ku kemi fjala në faja, man. apo Ja, sot po të lajsha. Edhe A nashta vesh ka kry punë me Qa të dorë. më si si ja kish nisë po don doj. A se di valla. Tani e luja shqiptar. A valla nuk e di. Ja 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 ja. Okej. Ama tash me të kallëzu, ti më kon burri që asaj? Po. Edhe me të kallëzu, hej, qështu, qështu, kon. Edhe ka lyp qështu, qështu. Edhe tha, i thash, po ta bëj me dorë, bëna i ta rasën. A i kështë, edhe na i shkon, hajt që jenë, edhe një hand job. Hand job. Tash është problemi, dush me ditë në ka Hej, hand job i shtrajt, i shma, 10-15 mijë euro, kush në që e ta rasë, mësa, dhe? Okej man, amo tu e ditë që hand jobin e ka katastrofa, vë qysh. Kush? Tash A, ti si... ti Ti e di që s'e ka haberin. Hiç, a vë qysh. Që to hiç. E le mo 15.000 euro le mo kur. Atë kishte si su gjuka. Harrej, edhe tu e di që të sen që hiç më se ki haber që shpo thu ti hand jobin. Edhe që të bjen sistemi me në red. Kishte të asaj në Apo matrosë shembull, kari. apo shembull fort e merr ngoja, apo qysh. E tani më no, o SPD be gojor në ka 15000 euro vlerë, apo qysh. O man, nëse aja ka pagu që atë hand jobin e dobët, është kitë fajn ko ka për ty, Po pra. s'ta besoj, se se kitë mirë. S'ta besoj. Ja, ja. Sa pagu në i 10-15 euro që Ko se katastrofi. Unë asnjëherë s'të kisha thonë. Po dhe man, për ai edhe plak, pa emro, gishtë matrosh se ka një plakit. Pa ai plak është që po thu ti, ai don dashni e nxehtësi. Jo dur stofta. Se i kalon ente. Era fejri të jardha alo të limonit aty tash ti. Ja, ba, man, ja. Wow, ala ban blow job, që janë nona. na. Pa emro, atina shokët e poshtë, i vje era kamomil. Plako, man. Jo, kamomil më ardhë është era mirë, man. A di ka një që i vjen asi... O, s'po di për që me thonë, man, asi... Era omël ka njerë, dhe që e që Na nuk e din që nohet, man. Tani që era omël, përzi me e gojës thatësi, pi mrena, dhe pi pi lupë, dhe... E që të dyja për të përzin, oh, E gjeta, man. Nëse han keksa, në çaj të kamomilit, man. Që kjo është? E, por më këty të pyetje, man, Sot shumë epizod, man, atin taman autoktone. E fliq në max. po më këty të pyetje, tash e kisha vlerë si, edhe si burr. Që tash tash më po po mundon mi fillish tash, gjithë ato Po, rrethana. gjithmonë. Çaj plaki, çka ka do, çaj ka pas vlerë 15000 euro me bue. Për shembull, ose blow job, ose me përdor hymin e përmasit. Ase bosqirësi, apo. Çto dy sene. Në bythë në Po, Na shokon i Shqipërisë, nuk e di. Çto prema. Se që të për të qëma në fjallë që... Nejse, S'ko kush të kërcënon mira. edhe tash është problemi ma që çto dy sene s'ka guxu mi bo garant e gruaja vet ai. Ai se gjeneratë e vjetër s'ban. Po, jetë në dorë, ma se plak, aty. Po te e nasha E ka muskli si një fungit. njoni, po dhe mos të njoni për çloj dyjave, ka bo që i ka pas vlerë 15000 euro. Okej, unë e kam një teori tjetër. A njeh atë humorin në Serafune që shkon aty? U, Ilbio, që ja shpien qenit. Po. Edhe që thot, që shtin qikën e vet mu desh, edhe pagun me parët që ja ka borxh babës vet. Po. A e din ç'ato? Po. Çka nëse për një me A ka bo që teori. Po, nashta si ka thonë asaj qikës që atë, për me nashta nëna vet, Ja ka lon këtij në farë asi shparbuke, di që thojnë? Po. Me mbledh, me kursy pare çdo muj. Edhe në fund dikur atë farë fondin që u mbledh aty, m'ja dhon çikës. Domethonë, a po kupton? Aja nona që ka dek, Ja ka dhonë vllajt vet një farë kupe di një farë shume që hej herë do kur do çikës e jep po, që to qashtu. po. Ama mos e jep një herë, po kështu që ka situatën në momente më të mira m'ja dhonë. E ky thashti, me që tha, ka kështu me nxjerr diçka ekstra. A din? Që unë po t'jap ty parë tu, ama po du diçka me nxjerr prej teje. 100% man. Si qaj humori na Serafunës. Mund më konë që e vëlla, bro. Mund më konë. Ej, të tash deshe që kapet që tho, nuk është mo gru, po është, nuk është çik, po është gru. Pse man, të qikat, ose të femnat, ka dallim mes çikës edhe grujes e të meshkujt jo? Kur bëhet djali mashkull? Ose burr? A, më duken man martesë. Nuk e di a i thonë, Ja, vëlla, teori kjo ka një me të man. Si të bëhet, si të ndonër është burr tani. Po, jo, më të apet mirë e ki se... Ja, Për shembull, për ty hajde po thojna Baba jote e ka emrin Is. Cili ke Is muti? A di? A qif no. O, ish besu në më kallzu, mara, ma. Këtë bëjë unë dejtë të kesh me që to. E, tash ti, sa i koni... Pa besë shumë fure këtë është. Shumë be man. Parë në ti sa i konë pa martu, Po? kanë thonë për ty djali i Isës. Po? Ama edhe masi e martu man, apet kanë thonë për ty djali i Isës. Po, në të qika Isës si bjen. Po. Si bjen gruja Isës, tani. Po i apet e Mirë. puna e dojës. Po, që ti, në familje po rrika. Sa të e qenë në teraza, po marrone, në garazh. Ku, ku. Ufa, zot një me fillë, s'pi kina E, jetë. çka man nëse e kishe vrejt mas një 5 vjetë me marrë ti që të muhabet, e ki gëzu të rasë, e ki thë, ke gitoni dy herë deri tash bateria që ki harxhu të më qenë më shenë, ato, se mufte atin. e, tani mas 5 vjetë me marrë vesh. A ishe daman, a qa, qa kishe bo? Mas sa mas 5 vjetë? Po, që 5 vjetë të e gëzu, po thot, dy por Po, bateria ma, i ke. jo që përdoron zemër, ma, në për se sere, se, në, tash po bënë me relativizu, se dyqysh po bjen sikur është shumë normale. Mas pari, nëse e ka bo doja që thonë, ja qifsha dohën e nonës. Mund të dhefsha. Tash mu të dhefsha, se s'po muj me paramenu qysh, qysh ka shku menja Po. që aty. Edhe, po, pse me thërajt e këta gjerman për kësi sene janë pak ma... Ne, s'po, tash ma janë pak ma, ma dalin shesh si sene të këta, nuk e di. Këta e, shtetet më të avancuar man e kanë. E kanë që të farë, që të farë psiqike, Po. nashta na, na e vina që të Djen që... ma vonë, po. Amo që kesh të thonën, ven isha doma, se ti të vish paramenoje, nëse që aty të ka rrejtën, ti s'po do Mos me u di konë se... nashta vesh moja e icebergit. Qaja të manash, ti s'po do me di që ka ndodhur më Po. herët. Thot, tani janë nis ti si burr aty shkon me një listë. Atë ndriçim i lehtë kështu, muzikë. Jo që se, pak pa, kështu. Edhe i thu. Kush na i ka ly shtëpinë? Tash ti çdo sen ti këshyr, bja gjithë një pikë pyetje. Edhe sena që i ke godit Po vetë. që ta e ki lënë emrin në Ti telefon. thu, Ti e godit me emolerat. Po. Edhe ja pa të lënë emrin Shaban Sandokani. Pse Sandokan? Pe i dek u dek. Veç para më man. E pse ja ki lënë emrin Sandokan? Qa ka ditë me bo me nënën ja qifsha qaj? Për çka një Sandokani man? është një heroj i Egjipt, i Indijës më duket, nuk e di pse. O ça, Pse, diku. çfarë efekte ka pasë? Kush është si Tarzan nuk. E, nashta man. Po, qa Ja, të ja ka, po ja ka, Ja ka duk manushaqën. Sandokov, ja ka Sandokov mirë. Po, ja ka Sandukov. Po dhe. Ja ka rrema. Nuk dihet. E që të sene, man, oh, janë asi mshefcina, man. Që po thotë, e kam edhe një rast, edhe unë që e kum një qështu, edhe është burim pacolli jem. Qy, qy. Um, edhe këtu farë testet e ADN-s që kanë dalën që me ditë farë prejardhe e kena e sene fene. Unë për vetë s'po duhesh me posit që janë, nuk e di çka del, apo di çish. Po. Ku po ku do 70% gjips, puta qino, s'është e vërtetë. A ku ish nuk dihet, që ta s'me bëj ma mirë. ish. Pse një në i korma që ka bu që testa? Po e ke njoh dikon që e ka bo që test. Edhe ka dalë gjipsia. Jo, be, jo, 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 edhe ma keq man. Oh, E ka bo, e ka bo një gjermon për shembull e ka bo. Një gjermon ke ka bue, për shembull, edhe tash që kur i ka, ajo ka ditë që është gjerman 100%, atë pak pa u përzi diçka se len. Alfa. A kur e boni test një herë përgjigje ma dul që e, 50% më duket i beki pi Bosnjës. Hyt, ka e kam pi Bosnjës, tash jam o tash edhe që e banka ADN që e përdorën aty, ti kallzon edhe kushërit që i ki gjallë kështu se ene vene. Okej. Edhe ato kitë për shifshën, edhe kur ki kushërit, se për shkak, kur për shef, tre kushërit gjallë në Bosnjë dikun të i pasën. E, no. Kur për një migje kish aty, tu jetu. Qysh me marrë migje mos me dit? E po që kjo është puna, man. Qa ka bo gjyqja vet? E tash të dërë që gjyqja vet e ka pasën një lover të Bosnjës. Wow. Baba vet nuk e din që e ka një vlo në Bosnjë ky. Shit. A kjo e ka marrë vesh, e kur e ka vetë gjyqën e vet, gjyqja vet ka thonë, pu, a mos gabo me bo zo. Ku? E kena pas këtu tha një kush. E kena pas këtu një kushi, e tha ku më ishte zona e se ka e se ka ditën, e ka hecë për atje, e baba vet, babgjyshi vet ka menu që ti e, Fakt fakti kve, po ti të rame baba i saj biki biri i tina, më kon kjo se ka ditën. E tash ti, a i kishe kallzu ti babës tënd a jo? Aman. Ja, man, s'po boj me të kuptu ku dashtë me dalë. Për me kja? Jo, po të kuptoj, ama për ata që kanë dëgju me vëmendje, ti thos, po du me bo që të se ku me di çka dalë. Po de? Mos më dalë gjipsi. A ki ti dyshime pa ta për çka? Po jo, amo, ti gjithmonë nisësh për ma të keqës, man. A po di qysh? Se ai ke vrejtë, po thu që hone do që, hone do që e kom thonë, o e thejnë ata, o e thejnë, ashtë, e kom, e kom një farë, një farë gjipsi mrena. Sa ta thejnë ti kejt. E din, nashta do me dalë jashtë, e kopit e njeri. Po dhe, si ditë kur? Shumë, unë 100% jam me ty. Shumë, të është duhet me bo real. Ku? Ja, ma ma mirë mos me bo, mirë jam. S'pa la kota. Po, dhe, çka s'del, man? Ja, s'di, A më veç pak, qysh mund më bazu ato data? Për mes ADN-s me man që e bojnë këta një? Tash i kanë ata një bankë centrale që nëse ke dhonë ADN-ja ke dhonë Centrale. Central banka. Termocentrale. Ata që aty, ata një din ata gjallë që ki e gjallë, se në vene, kejtë. Korap, sa u bënë që ti? 37. 37. Okej. Hej. Veç pak unë, që ti bëjt para se me nisën. Fillimi i vitit e qëto, atë që dolin këto farë pagesa që i bënë, sigurime që dush mi pagu këtu e se në vene. E merr tash një sigurim e pague, a pa ka begi shtaja të qysh u nervozova, bërë, pse e pagua, bërë qysh. Tani e nisa me, me pyetën, qa po na donë çto sigurime? Mm -hmm. Koncepti i sigurimit është ma, dush me pague, që nëse të ndodh naj sen, intervenojnë ata. Tash ti e menojsha mafia për shembull, man. Ata dush mi pague, që mos me ndodhë kurgjo. Ue. Tash mu më që mafia e ka konceptin ma të mirë, be man. Se kështu. Diko ke si fore, ko ka e të for. Po, pi bjen që? Po, man, ama qyre për shembull, ti tash të e pagu një sigurim që me t'u shpërthy ceva, cevi i kanalizimit, sigurimi ta, ta mbulon koston për me ndreq. Po, po, te Mafia, man. Mafia pagun ata që me një shtëpi që nuk tullë Jo, mirë e ki. Mafia, ko, shkon te ai që i ndreq të sen dhe thot, nesër në ora 13, shkon te, është moj, Që që? Mun, mun. Do të thonë koncepti i mafisë. Po, mirë e ki, man. O shumë normal. Po nëse ama apet s'm pe mbron çat fakt që mund me ndodh. Çfarë do të thonë? Ma dhe më të shfort. A dhe pelicelini. Ja, si asi asi Sheldon Cooper. Ja s'mund me ndodh çka. Çka? Po dhe asi Po dhe ai gjë ja, ja. Çka s'mund ndodh. Amo jo, interesant ku kam. Ja, jo, ç'të thotë. Ta viva, kërkoj falje. Koncepti i mafies është më i mirë. Po ta them ty më shumë. Po. Alo si ki lujti mas mas pari si ki lujti mafia. Mas pari se kom lujt mafia se po ta qishin prapë kur s'kam lujt. Is ti ke mën ti ki tastaturë dhe mouse. Unë ato me joystick e lujsha. Se për shembull manë unë, si tash ti ki kam më shok, tha. Po. Kam më kam më qit pi grupit kur ta ka zë qet fakt. Që unë FIFA-n man, kur luj futboll, unë heci me guxha, jo me shigjeta. Po do neci me guxha. Ti hec me shigjeta. Më fal, e kundërta. Unë heci me shigjeta. Po dhe. Kejt heci me guxha, unë heci me shigjeta. Çata i do. Ama ju... jo veç ty, po krejt që ta. Se di man. Kur s'ka kuptu që të vëllai. S'më kujtoj ka asnjë emër, çfarë vajë virë me ato Edhe ai. Edhe e kjo. shko që kejt. Po. Për mene be dikon, më. Krobi. Dhe drinjo, dim dimo, dhe din, drini, erjoni, pacuni, Edhe nanimi. nanimi, po, lemenaji. Ai për memore nga më me kishe emnin? Po, ne nuk është kërë me keq që kiti. A e po një asi foto që kishin qu? Një screenshot. E një femër që kishte thonë se se kuptoj anglisht, mami kisha bo vetë vrasje, se me pas qëtë emën. Nga Ma kare. Ime. Hej, Ha. a u të shprova Allah hile që... Mm. Teme kryesore, man, po edhe më ranë, më pak, po Ma ka dhi, ma ka S'dashta dhi, me hi. ma ka dhi... A di për Jo, çka? bes, më me thonë që ma ka dhi tripin... Jo se pendroj një farë energjie, ma se është unë ka ardhur apet një farë një farë munimi. O, bu. Po s'po du hiç më mirë me se sene. S'po du më hiç me fol për se sene. Po? Ë, po munona me kallzu but, pa emocione. Masi u kry loja, man të nesrit, nuk do një farë rilua. E, nuk mujta me ditë, më duket nuk ke musafir në emision, po telefonoj ke live. O, një, e kom një, po. Çka të nervozon atë fakt më shumë? Qaj tipi që po thot jo e ka shit Vedat Muriqi lojën jo veç ka fol turqisht e ka pas 19 antar në hotel e veç turqisht folshin e ato e këto, a është m- ma me të dhimë që po del një dikush? Po kush është mja është? fut, Ai tifos. a ma keq Klan Kosova që i kanë dhënë platformë që atina, man. Krejt pe kuptoj botën e internetit, man, edhe unë jam pak a shumë prej e qasajna me ngri vëmendje, me gjeneru trafik e sene. Amo, kur je put në puna, man, te patriotizmi në këtë rast, ose te... S'pe di ba, a do gjithçysh me këshy çdo klik me marë? Qëtë rast, e zo fajtor mas pari Klan Kosovë që transferon shumë sene. Problemi më i madh është që unë se kom këshyrë, si ti e, që thash me lexu librin ti se lexove hiç, edhe tho, Po. se kom po, ama katastrofë. Katastrofë. Edhe një tim tjetër mas kësaj. Ë, se kom po emisionin e plot. Nashta është për me çashtu e prejme që me tinglu komplet keq nëse e sheh episonin e plot është ndoshta Po, në sen tjetër. tek që ka reagu Vedat Muriqi vet, Në çato a? po, ka reagu, Qato edhe ka ka, ka reagu? reagu ashpër. Po, a, se pas apo. Edhe kejt një me një më i me thonë çashtu është man. Qysh e ka thonë Vedat Muriqi? Çka ka thonë? S'dy, Veç fund fundi ka thonë dënoft Zoti. dënoft Zoti. Po. Me, e ka thonë që edhe që ka kontribu për këtë, për këtë kombëtare e shpe merr mendja këtina, në fjalë të shkurtra shpe merr mendja këtina që një sen në karrierë mas mirë që kish mujt me ndodh ndonjëherë, pe ku për pak pare. Mm -hmm. Atë e kuptoj Vedat Muriqin. Nuk po më me paramenu që e ke shit lojën se së konë këmë di çfarë loje që thu ti atë po e kishe mujt me u kualifiku i pari ekip kosovar. Nuk u mun ai i vetmi me man me shit. Po qa të të bë, adin ti tash ti, Qysh ai si po që don ta ti? shef, ta shef referi, e treneri po menoj që tu ai të nxjerr jashtë, man, adin, shumë shpejt. Nuk jam tash ti, unë po në shumë neutral pe jap këtë farë analize. Ama besoj që kejt qëndrojmë mbrapa kësaj, që Kosova u kon definitivisht shumë më e fortë se Turkia. Se ka dashur. A, për që ata mu mas shumë të mëdhimet, man, se për një me shumë mirë kanë lujt. Turkia nuk është e dopt, man. Okej, ka ra që ka ra, Turkia nuk është e dopt. Ti që 10 vjet ki kombëtare, e po ballafaqosh me Turkinë dhe pi bën qatë shumë presion, A, që po- o man, që shtu be për pak breken të e hup, a di kejt punë, Shumë Po nuk na kon nuk fak kon me, man. debakël, nuk kon kon që kanë kanë Po cakatu s'ka 5-0. sheq, Kosova e ka bu 1-0, debakël, man. 1-0. Në pjesë po nuk ka harroj një sken, man, një far, një far kombinime që ka nis pej mbrojtjes, man. Thu që jetu këshyra si filmit vizatim Tsubasa. Pej topi, bam aty, ky fapja qet ati na nisët nalt, ai tjetri harkin e gat, Vedati me gjyk si janë drejt tjetrit edhe ik, man. A din, ajo sigur me thonë, djem pi qesën do pilona që tu, edhe hajde pe puna Po, që qashtu, skenën. po. Ata live ja bënën turqve, man, që aty. Kejt shumica e turqve që lujnë nëpër, nëpër Evropë, ku pe. Ja, a din, i kanë deklasu, man, me mençuri të futbollit, me mençuri të lojës, me ide, me kejt, edhe në fund me hup që aja më ka plas kejt, man. E ti mu qu tash ti, Apo të, ama a është e njëjta sikur me gjakun që patëm bo. Po man, që të po du me dalë? Se, për që ata thash s'doshta me qiqi tem se ko gjatë downi, diqysh. Kejt të thojnë aman që jena krenar që jena shqiptar, apo? Po. Po pse be man jena apet në fund ditës, kur vjen puna cicmiz, jena shumë të flliqt, sidomos me njëri tjetrin, man. A- Pse be lypëm gjithë një fajtor? Ama është që kjo pakica e shumshme me man. Se shumica tash shumicë me vetë të thonë mirë be kena lujt s'na ka dashtën, na ka dhënë tripin pak, po tek që na ardh deri që tu, apet o sukses për neve. S'po bën tash mu, mu marr veç me ato që kena mrri mirë o puna. Jo, vazhdojna. Po sigurisht që vazhdojnë. Po, amo se dashti, a din nuk e zuna tash që me thon, e s'kan lujt keq që me thon, a din çana nën banat be, a din e keni meritu. Po jo be man edhe debate sportive jonë qu tani jo ashtu, dosh jo kështu, Po çka, dosh. o dashti, dashti, mas pari, ti- pi që aty, që me man, pi që aty me, që po dalin se ditë e cile, me Farukin që po dalin, që ata analistat, man. Po. Po, ai që tha, që i tha live, a kina një pyetje? Po, jo, vallai. Sen ka. Sen të ka një pyetje. A o qëre, a është, pi që aty me analista, që aty Faruki, që ai tjetri, që kanë emrat ata, a janë ndonjë trenera të suksesshëm që mujnë me thonë, Nuk e di. tash ti më pas kon treneri kombëtar, s'ma merr mendja kur që kishe mrrin çat pikë, be man. E që kjo më plas më shumë në bëshë debate, që foli njerëz që nuk kanë kur sukses fort, që me fol çat nivel. Po de, Sikur na me fol tash, sikur puna çiftit tonë, edhe na po folim për do sene që se ama na guxojmë. Amo na guxojmë se na vet e, nuk e marrim seriozisht vetveten. Ama që ata e marrin seriozisht vetveten, do të mendojnë Kështu që peshesin vetën. që po din, atë Spaku. Leto është me fol për qoshit. Ai nashta tek që ka ardhur që tu ka rreziku do seni ka bu pak më ndryshe se që duhet mi bue. Po, ti tho parë zit zhurma e Pakica e zhurmshme. Pakica e zhurmshme. Po, ama ndo sene be man, s'pe di a, a do të me ekzistu që kjo pakicë e zhurmshme. A u kon nevoja me fishlue kur u lujt kombëtarja e kur u lujt kjo fer muzika kombëtare himni be muzika kombëtare që janë to. Kur u lujt himni Muzikë gërnaç. himni i Turqisë, Kanë fishllu? ka fishlue. Ja, s'pe di ç'të. Kan fish, më duk çto mora vesh që kanë fishlue, a u kon nevoja që aty? Jo, absolutisht jo, man. O man, Granit Xhakën e kanë fishllu. Po e, po, po pse me petë projnë? Po, man, po ti po thu pakica e zhurmshme, man, ama në atë rast, man, që për shembull në stadion ose për shembull Xhakën që e kanë fishllu. A din, po është e përsëritshme, ama që e pakicë e zhurmshme nuk pe len atë far atë far statement si pakicë e zhurmshme. Po, shqiptarët, kosovarët kështu kanë Po çashtu të poshtë Stadioni problem, çashtu ka është ajo tifozeria e ngushtë që në çdo lojë aty. Apo ti qysh? Tash i Granit Xhakën shumë ka duk pa nevojë me fishlu çat Po një. man, më janë nis 10-15 veta Para me fishlu. 5 6 vjet na ka bo që ton, a e kena e kena e kena. Ti ong shumë kohë që thoshin. Po, çajo Ta ong shumë kimin e shatë bir bëllës se Që, thoshin. e tash ti pe fishlujna. A din? Ja po tash dorën zamë çashtu Po, kon. dhe, amo Qërë man, hajde ti je huligan. I, a, i Dardan do, po, Dardanve. Jemi Dardanit. Edhe tash ti pianistin do gabela një 10-15 majmuna. Një 10-15 majmuna, Apo një 10-15 majmuna pianistin me fishluman. Po. Ti, edhe Dardan të tu që si bëni shtë sene, nuk ish muj që 10-15 veçi, ose hajde po bëj kanë edhe 30, kur ja nis ti me bërtit, ej, o Kali, mos fishlo, ai tjetër, ai tjetër, mi mbledhi kek Dardan, mi thonë atina, ej, o Kali, nuk ish mrrin ashta Po, çaj ama, eho. Po çaty është problemi. Mos u kon çata. E po që të budu me dalë. po që të budu me- e po po pa ma para, Amo nuk po du me para gjiku për ata. Tifozeria kon gjithmonë kundër do të seneve. A din, edhe që po thotë ish pak, që kjo ka ndodhur një herë në Stuttgart u pat majtën një minutë heshtje për dikon diçka. për dikon që ka dekin. Do kon temë sensibile u kon që atë në Gjermani. Edhe njëri ka peskatën Ausländer Haus. A din Auslanderat jashtë. O, u kon për ato që bishin guj, më duket. Ne jo, u kon u kon veç një tifoz u niman, ça ça. Auslanderat jashtë, tani t'ja ka nis kej stadioni, man, u qartën. Por qatë njonin. Ata ne u dit... A së konë një që ka bo man schnauze? Jo mërë tani kejt piskatën tani, ani, ah, të fishllu e haos, nazi, tani janë nisën kejt të fëzëria të thonën nacistat jashtë, nacistat jashtë. Dhe më thonë, as nuk janë konën për bashkë, po u, u kriju që e farë atmosferë. Që nuk po ndodh këtë rast që tashti. Se, problemi është që, që po thuti që ata 15 vetë majmunat, nuk ishe mujtë me fishllu nëse se kanë lejnë që të me kryesore, që atë Ju veç leje, po nëse s'vjen një kundërshtim, a din man, s'pe di. Po që ata dhe po tham? E që Nuk jem kona të s'po du me paragjikua, ama Ama që qëta e dy kanë herë të ndodhë Qëta e që kjo. kanë dorë. Qëta e kanë dorë. Për që ata po du me thonë atë në fund ditës apet shumë jena sidomos në tondin e ki një farë hasme, atë një farë tu nana, po, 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 Po nuk po e di që është kundër nëse kena qatë lojtar kualitativ që muna me thonë gati më gëzohemi kur shkon në Zvicër, për shembull se i kishte disa shqiptarë që aty që marrin pjesë. Po. Gëzohemi kur shkon Shqipënia, se e ke Shqipënia mo, gëzohemi kur shkon Kosovë, do të thonë me tre ekipe muna me konkurrue. Edhe më gëzu me të, të, me bo me fitu Zvicra kampionatin që në Gjermani dhezet man. Floka i del. Po a, a po kupton që çfarë far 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 senet për bashkë kemi. Ama e kanë meritu, pe man, vallo, e shumë përmëdhimën, shumë E përmëdhimën. meritu e kanë meritu edhe ma me me që kena me dhezë, ma e 10 vjet jena të konkurru për që turnir, atë me, do të me krahasu suksesin pak që e kena. Për futboll ma kvalitativ se Shqipënia jena të e lujtën, në dorën zemër. Edhe pse tash e mrena e kam kombëtarën e Shqipënisë gjithmonë pak ma Për shkak ngjyra. për shkak ngjyrave më tërhek gjithmonë ma Shumë shumë. racist ti. Ndosht, amo për shkak ngjyrave një me më tërhek ma shumë. Amo për lojë ma të fortë jena të e lujtë Kosovart. Po. Që po thuti po ka mençuri që e lojë, po ka, a din, Po, po, dhe po man, vjen te po, rezultatet po, se po, pekorin. po, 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 Te man. Shqipënisë çdo herë do vart golla bishin si Qashtu, a din Kini. qysh, a din e keni fa pozite, peshti tope që atje në 6 metra, nashta ndodh diçka. Po, ndodh Edhe diçka, Ka një herë për me ka ndodh diçka ka i golli. Kishe. Ama me pas ide, plan, man, me ja nis pe mbrojt, me nis një farë akcioni, një farë Që kundërsumi, kjo një farë mungon te Shqipënia për një farë e, me pas një ide Ide të lojës, dy kat. Ide të lojës, po. Jo, jo, me pas një ide ama që është dy kat ide. ama. Dhe se ti e sheh veç katën e parë, dhe kur ta heka i ato elastikin, vap, Hop. që dhe ide e dytë, ai kyn në mes, fap i qelë kom, topi ati nalt, a kjo qohë kështu. Po, Edhe që për më kthy te Vedat Muriqi, ktheu pak më të masë tash. po tani del gjumi. Ha? Ha? Për më kthy te Vedat Muriqi, ti e ke thonë një fjalë shumë të mirë para. Vesh pak, man, ku i ro punat e undra. E unë po Remzi Osmanin, man, me burën e vet, ka me nejtë e unë. Se? Që, Çka po ti ti punë me Remzi Osmani dhe burrin e vet? kur njetë nuk e di. Ah, okay. Ka tranu, man. Sa po shku me hongër pula në herë atë të Ty, pestik, man, me burën e vet, a? Po. Që, me hongër pula me ta? Më se konë unë që atë. Ty besë di. Ja, fut. Edhe që ki të dhe për Vedat Muriqi? E tha para do ditëve një llaf shumë të fortë. Hmm. Që tha për Vedat Muriqin unë pëlqen që i ka port edhe si ndrejsh ato do. shumë e bën njerin simpatik. Po, ekstreme, man, që kjo është për toke. Po vëllai, edhe mu që ashtu është. Halal Shumë i ko. pëlqen. Edhe ka preferenca tjera, be? Që ka lidhë, zotim ka I, falë. i rrit qështu. flokët. Po, për shembull. që, Po de. Çka ka kundër? si ve era komve. Edhe pse lun 4-5 orë me Po. çato kopaçka. Kthehet te kopaçkat man. Te të më ka ndodhur dje diçka që Atë ka parajme, paralajmëru që kështu kjetë. Apo nëse do të kam thonë ma që më- kam Ja, ja, veç pak. Ti kur më kallzove, thot qështu qështu shumë të forte. A, veç Ta, pak ta, të ta, ta, kallzë, ta. veç pak të kallzë. Që. I kom ble do patika për bicikl që e kanë atë sistemin klik. Do me thonë, Bash kopaçka. ve. bashkë kopaçka janë që edhe ato farë pedalit i kom marrën, edhe tash do me thonë kur t'i graj biciklës i shti kon klek I rastën. klek në to, edhe tash që efekti i asaj është që edhe ngren edhe shtyn. Do me thonë bëhet shumë më eficient. Shumë është i fort, po, po, edhe e vrejsh edhe ma pak lodhesh edhe i gra ma shpejt. Super. Në qëtë moment, unë e thash, nice bitch, ruja, dise, kur bje mu nalë semafora, nëse se tash ti ti e din dush mu nalë semafora, jo me i të kuqen. jo, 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 Nuk ka bon mo. Jo, jo, jo. E, dhe isha mos përdzosh. A dise, Thash, po mund me ndodhë edhe jo. Ma ne, është e mundshme që ka me ndodhë që. ja s'ke thonë që shtë. Nëse, kom menu. Ti ki thonë, jo man, Leto. veç ja po, që shto, veç krak e po komën është shumë lehtë. Po, po. Okej. Okej. A ditën e parë super funksionoi krejt man, dy tre herë i heka. Ka funksionu se ki gjelbër dhe ki pas. Dy ju, edhe kur më rritat e puna, edhe krejt super, ke klak klak. Dhe drejtova. Dje faktikisht u nis, hu, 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 edhe kur më rrit aty, po kur qiti ka dale, e, e, Hët, hët, ja qi, ata qi, oh, man, edhe vrejtë, oh, po do më bu muti që tu, man. Kur e ke po, nga dhime më boj, pala, pa, në tokë, që është të me bicikë. Edhe, edhe garant, man, pedalja e lotu si, vër, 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 vër. O, rrota o silke. Tu bëja, krrrr. O, unë e vetë veti, o, nonën ja qifsha, a, ata ma kur e pa, që o, vrojtë, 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 i gjujtë si korta mujtë, e, qa bu, mërë, qa bu, vrojtë. Njëri e lotu, Urzu, gani! Gani, gani. Kesh të lujtë, mana, atë betë shumë erdhi nati, be nonën, edhe nuk u kun asistente që mund me thonën, a mos më pa në e kosh, jo, ma, të pa në ketë. Tani o vrajë që thash, përveç kanun, Shuqove, man? përveç kanuni thash që më vraj, thash, Vesh një copë burni më shkaj që të. Burnia që të shkaj. Edhe u vrajte? Jo. Ah. Jo. Në më vesh për me burnia pas. Veç burnia më ka shku. man. E tani a u dash a u çove ma? Edhe më gredhë bicikla pak. Jo. Çfarë të fat më. E tash ti a e menove man a mu çu? Çu me bleni bicikla tjetër po çfarë të menova. A më pshat gredhën? Jo. Kom nevojë nashta. Me shit. e E ti në qatë moment man kur urdzove. Po. A e menove tash mu çu kështë. A Jo, si oh. si mu të çu. Jo, çu çu kështu kështu. Çu keni bërë? Ku çu? Çu, avro, jo be. Që i ngushton njerëz se as di a me të nimu, a me s'me të nimu, a din me se fa, e gë çok më prek, a Ti u dosh me bo edhe një salt ekstra, edhe në fund me, me, me kapuç kështu. Ishte tre pepata për juve. Ke gjak. A ke fort? Ja, më, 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 fort. E tash po blen bicikl të rema, na? Jo, po pa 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 se që që më ka grit. Na tu najtë ato far brina ato far ajo far si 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 si. Që vëllë pishirin, a? Bravo. Çato çato, apo mirë është apet, s'është s'është me rëndësi që u pish. Sa u bo korab të 5 minuta. Jo. Edhe 5 minuta bo një. Ah, okej. Po. Ai pas ke diçka për përmbyllje kështu. E, po mën, e kom po Labinot Rexhën të bërë reklamën për një Ah, për modacitin. Fiat Autosalloni Ah. Lushi. Sallon Lushi, e ata po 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 pendreqin e, po po pre, e, po pastrojshin kerreve man. Atë auto cleaner, ç'më thonë se Detailing. Detailing në Zvicër, diku në Gjenevë, më duket fat. Veç pak, a kemë me dorza të zeza, jo? Aja ditë, o, man, po, problemi është se do ta me të kallzu çat klip për me fol për çat klip. Ah, shit. O, reklama cringe, se çato kur s'ko po, man. O, ku me çky man Bugatti që ka Ka menu. Që kish përzi me Maserati. O, atë një mani fa një fa fia, fiate, edhe më në rene ceki, po kjo është e, vetura e grysime, atë që që më s'mendoj që po kjerë. Ah, va, va, va. Edhe, e, shumë qëre, atë ma o vrejke që veç ja ka fut, atë kërka s'është me qatë reklam. Shumë, um, shumë, është, shumë mirë e kanë drejt, shumë, shumë nice, shumë e kanë drejt edhe tepër, tepër lirë diçka, tepër lirë, tepër lirë është, atë Sa, bre? Po, tash Çka sa- lirë për ty, çka bos? më nëmër, edhe kur e ke po atë lushin për mas aty. një njeri i trash, man, me një majit shumë ngush për që trupin që e ka, një farë mjekre dhe të dy të cringe rëshin kështu, atë s'dishin, as ish me reagu edhe. Pse më e poston që atan? Se nuk i ha leshja aty, nuk e shohin që të shpesh aty. Ta shohin si Atë man, vi njerëz. po be, ama Asnjoni, asnjona pala. problemi është që çaj mi ka nonu kështu që çaj lushin. Ti jo. Ama ka tjerë që shkojnë. man. Po menojnë, se menojnë, a di që shkojnë një gjenerat që menojnë që Labinot Rexha është Luiz Ejlli. A di se bë flokëve. E kanë marak ato. Ai kur thot diçka është mirë, tani tani Po shkojnë. e zjarr man. Po çto? Ama tani po menoj në atë aspektin tjetër kur si ki besu që ati lushit me ta përgatit Bugattin, specifik Maserati, be, man. Maserati, okej. Se u habit. Me përgatit, me ta përgatit Maseratin, apo ta merr mendja që i mirë është. a? A si shko mas seksi me çu Maseratin aty, a? E, të mishte kam. Po se ka be man, ka thonë ka vozit. A ka vozit? Po dhe ka pas. Ai ka thonë kom pas Bugatti, po nuk më ka pëlqy vallai. Tani këta kanë të lujt, çysh be ki pas Bugatti. Tani ka thonë jo be Maserati kom menu. Okej, ma, nice, ma. Po dhe, s'kas. Oh. Ai, A, ai, po jam thënë ato. vetin e nuk. Kesh të thonë isha po apo po më lidh me çto. E, kësaj herë me muzikë? Po, që lloj që tu, nështë s'u ni kurgjë. Nështë s'u ni kurgjë. Ka mundësi. Mm. E kishë të thonë, dishe A po, për reklam, që e mirë që më ronë men. Kur që s'është kjo, man? A i ki po të zudzin? Jo. Oh, man, dhe as të kish. Për me kja. Njo, që e kom po, jam dek të kish. E njerëz aty në cikato, jo, unë jam zuzi këtu mbropa. Thot, jam te Fila fisteku. Nimi SHPK. E, këtu e bojnë senet mira, punojnë mirë, kualitete, e bojnë atin, edhe atin mos harroni, e, për të janë me kallzu, edhe në qatë moment më ne harron emnin. Edhe veç e kontaktoni SHPK Nimin. Edhe, shimi, A që që është e ka postuar? po man. A s'u tha, he për Ode, a di me tho, ej, a di çka? Futja për bëja edhe një. Sa për ma ja kam pagu. Jo, se unë du autentik, po s- që janë unë autentik, më s'mja ti të emnin reklamusit. Sa e pagu që atë man? Vallaj, s'pe. Ti tash si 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 ndërmars, sa e kishe pagu që atë reklam që atë? Unë e më konë nimi SHPK, Po. Ja, unë me qitë menë, Ja, sa e kishe thonë Zuzi, për që thonë që as po do të një për Zuzi, po po qaton po do me qitë, e din. One take. ja, se kisha leju, kisha thonë, Zuz, bëne që që të kom qef unë. Po ali se qysh çaj ka thonë Zuzi, a di çka pilon me çka, a me çka pra. Me mua me ato? Me ndërmarrësin dhe? Por sa e kishe lënë Zuzi që atë reklam që ashtu man? Sa pare e kishe dhënë Zuzit maksimal për çaton që aty? Po ja se kisha thonë hesh ashtu. Po me thonë Zuzi, ami, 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 100 euro veç qëtë, po dal. A di çka s'po bëj edhe një, ami 100 euro që të mirë është. Ani be? Jo be, ani, se kjo po të bën dëm. Jo të ami ti muni 100 euro që nuk e kom. O mot. Po pa me se s'deshta me thonë që apet se po i log na që çdo. Unë fal, se s'deshta me thonë që ashtu, se bash ashtu se meriton. A di çka, Zuz, li e ke vesh për me në mrandi njëre, nimi SHPK një dy test të kry. Po ma që kjo po të, sa do të më dhonë man? Sa do të më dhonë për çatan? O, qëre man, komponue, komponue dhe që të farë lamine reklamave. Që, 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 ti si lungari. Sa të ka katonar që kanë ndërmarrje që ta tipa kanë me bo pare, man. Pikërisht të doshta me dalë. Ti tyre ti për përgjigjen vetë pas ke pas, ti që tho pa herët, kush e kështu që ato të lab, që të reklam të labin atë Po, që ta be man janë, sa të ka Po, dhe. ndërmarrë që katonar që janë ndërmarrë, ka me pasë si farë reklama të këllta. Që kjo është, man? Një sene kom për fund, man. Po ja vlu një laf me menu për to. A thojnë, man, kur mos thuj kur. Po? Po qysh mund me thonë kur mos thuj kur, a ti veç po thu kur. Ama po thu s'do me thonë kur. A ti me kur po ja nis. Ka ty ma Spider-Man. Ha? E thellë që kjo, man. Kjo është thellë, thellë, thellë të nafta. Si ku voja pula, pula vojnë, voja pula. Jo, jo nuk është e njëjta. Si ti po thu mëse... Ti po thu kur mos thuj kur, se si dihet, atë kur s'do më thonë kur. Atë kur mos thuj, ja, s'kisha vozit Hyundai. Mos thuj kur se nashta e vozit. Kur mos thuj që të kap stura një herë me një kerr që i 5 që si njef, a unë Kur mos thuj. Kur mos thuj. Se të thënë, ja, unë jam kanongji për kësi senës. Kur mos thuj kur. Bravo. Ama pse po thua apet kur? Që për më kthy në apet fillim të epizodës, Ha, të Liri dhe Meti që thash ato citate. ha. Eh, me citat pe nis, me citat pe Jo, jo, s'pe këtë, Se është citate rona, i kom, mos me dia, se dia. Pi man me, Jo, edhe po- ti si duzi, po të shme kështu që ke. Problemi është se di, ku më mos më dia që e bëj për ndokës, s'pe bëj. Se i ronë. Kesh të menu man, kur ja lexoj çto citate, aty për ç'është gëzona tani me hiti i komenteve. Edhe aty Gishta. Ale sa është. Ma kur ti në komente. Edhe si kur njëri pe kish postu për diçka, shumë katastrofë. Se di dhe qa ke. Edhe kanë kam me të qep mi lexu komentet, man. Edhe aty njëri kish shkru. Ej, ka dale, ka dale, shani me ren, apo të qysh. Mos u gotni, mos u Mos shani me ren. O, ke pa ka thy. Edhe atë që kjo e prit që man. Që, aty tash ti, qa, o, ma kur ta shef komentet. Flok, flok, zemër, zemër. Po, ma i qartë i jeti, thonë, he? Boca janë, man. Ha? Boca janë. Për me ha? Boc. Për me kia? Mi blej, po. A ka dhe boca shqipa? O, man, a e kom përmend që njerën në këtu në podcast në ndokët moti njerë, Që këmë thonë, ekstrem ka boca në Kosovë, sidomos këngëtarët. Ah, okej. Ja, këtë çfarë. A e kom përmend? Po e ke përmend. A di që që dhe isha- E ke përmend, jo për klike e pa të përmend. Jo, jo, për boca, man. Ti për shembull tash je një je në rang tim i njofshëm, ekstrem je në estradë, këtë njofin, atë? Po. Edhe shkon për koncerte sene. E, na nimi official. Edhe ti, kur poston diçka aty, e, kanë me dalë një 80% të komente, ose s'po di, pa num, atë pa them hajde një në start një 20 komente kemi pas me faqe që e kanë emrin kish janë teenager, atë, ose fëmijë, ose me faqe që e kanë emrin Nanimi Nators. Nanimi official for fans. Tani Nanimos. Do më thonë, kejt janë asi që kështë kanë qenë faqe për ty që atë shumë dojnë edhe komentojnë. Kejt boca janë, man. Tashti, unë e mu konë, në vend tondin, mu më kishorë marre, me pas që asi boca komente, për me ma pushirat mu që ato që e kom qitë. Apo kupton? Okej, mo ti. Edhe tani më thonë, jo more, atë një qyre këta kanë qitë. A mo të shme dalli, qaj djerit që den kamera, dhe thotë që si farë citate, ma nuk e vjen marrë, pse shkruan që të sene në punë, e vren. Jo, po, të kuptoj. Ama për këta të estradës e pata, ma. E, ma, që tash më rome, ke dash me qelë një tem, javën e kalume, e Sa u bënë që aty, kush e re? 1-5. Ke dash me qelë javën e kalume një tem për atë tipin që pa të përmenë, edhe të këtë thonë për përdorë që s'do javë, edhe se ke thonë. Kon, more? Që të farë në me natyrë që hatë, që pa të emë që Ko, më ki kall, kejt. As nuk e di që ta ka dalë fia. Për Arian Mavriqin kështë të thonë. Po, së një hita shman. Jo, po hajt Për shpejt. për episodit tjetër. Ose a pe bojnë aso special 2 orë, man. Jo. Kur njetë. Hej, E, që Arian Mavriq më sa harroj javën tjetër. Ama as nuk e di që kom donë. A, po e di që kom donë, më thonë. E fort është. Edhe na shtë për për një kompani sigurime mafia. Kur, mos thuj kur. Kur mos thuj kur. Beaci. Ciao. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shon ju dojm.